Kina aktualisht ka një problem të madhë socioekonomik. Papunësia këtë të këtë rindë vion të rritë dhe dhe në grupë moshën 16 dhe në 24 vjeqë, 24% dhe tyre në muajnë prill nuk ishin një punë dhe mbi të gjitha shumë për tyre nuk kërkojnë më punë. Problemi është se ekonomia dytë në botë nuk është në gjëndje të kryoj vende punët të përshtashme me specializimin dhe një pak të mirë që të përmbushte dhe për të shmëritit sapo diplomuarve, këta të fundit janë plotë 11.600.000 qdo vitë. Bëhet fjalë për një temë të komplikuar sepse papunësia në qytete është në rënje me 5.2%, shenjë që pavarësisht nga dalësimit të fortë sistemi prodhues i Kinës nuk është dha aq i rënuar, nga fakti se njëri iri diplomuar në pesë rezultoni papunë. Fakti është se ata që kanë studuar me vite të tëra refuzojnë të veshin një uniform pune dhe të shkojnë në fabrik apo fshat për të punuar tokën, njësoj së si gjyshrit e tyre. Sipas analistëve bëhet fjalë për një problem strukturor, për të cilin do të duhen vite që të zgjidhet, ndërkohë duhet të ruajtur qendrueshmëria sociale që është edhe objektivi i par politik i partisë shtet. Për këtë arsye ka rolin e tij edhe Xi Jinping, i cili u drejtuat të sapo diplomuarve me një frazë historike: "Momenti të mësojmë që të përtypim hidhërimin" bëhet fjalë për një shprehje shumë popullore kineze që nënkupton që ndrimi në këmbë përballë vështirësive të jetës pa u ankuar, por madje duke nxjerr kënaqësi nga vuajtjet të ushqeshe me hidhërim dhe të flisje për të në vitet 50 të shekullit të kaluar, ishte këthyrë në një moto të maoistëve, masat fshatare në që të mblidheshen dhe të flisim për vuajtjet e tyre për të dënuar në këtë mënyrë shëqëri e vjetër dhe të triumfonin. Lideri kënes kërkon që të sapo diplomuarit të bëjnë dushin e tyre të hidhërimit duke punuar në fabrika ose fusha në pritjet të kohërave më të mira.